Mirë se keni ardhur sërish këtu në episodin e radhës Okult Ezoterizëm. Do të flas sot një temë shumë të prekur që vërtet mua më ka prekur dhe më ka bërë të reflektoj. Kam vendosur ta bëj sërish këtë episod prap pa imazhin tim, por me imazhe të ndryshme të shoqëruara për arsye sepse qëllimi nuk është që unë të shfaq veten time sa më shumë tek individët, por të jap sa më shumë informacion tek individët, në këtë rast që jeni ju. Nuk pres shumë që ta shohin këtë rrugtim, pasi ky rrugtim vërtet kërkon njerëz të cilët përpiqen të kuptojnë përtej botës materiale dhe përtej atyre gjërave që shoqëria e spektaklit kërkon në jetën e përditshme. Jetojmë në një botë ku truri është më aktiv se kur, nëse keni vënë re, por jemi shumë pak të vetëdijshëm. E quajmë veten qenie inteligjente, por reagojmë në mënyrë automatike, të kushtëzuar, jemi të friksuar. Ne nuk mendojmë, ne vetëm simulojmë. Simulimet janë gjëra të cilat prodhohen nga truri, por në të vërtetë këto nuk janë reale. Sepse ashtu si e kemi thënë në ezoterizëm, truri është e vetmja dhomë në tempullin ton të trupit, e cila ka aftësinë të na transformojë ne në një të shkuar apo në një të ardhme. Ne kemi mundësinë të udhëtojmë në kohë nëpërmjet trurit, mund të shkojmë në të shkuarën tonë, të shikojmë kujtimet tona, të përjetojmë ndjesitë e njerëzve që nuk i kemi në jetën tonë. Ndoshta edhe të atyre gjysheve apo gjyshërit që thellë brenda shpirtit na mungojnë. Por edhe për ata që nuk i kanë njohur, truri u jep mundësinë që të krijojnë disa emocione, duke i përfytyruar me imagjinatën e tij. Problemi është se gjatë gjithë kohës jeta kalon vetëm në këto dy stade, në të shkuarën ose në të ardhmen. Teksa më dëgjoni ju gjatë gjithë kohës kur të bëheni koshient për veten tuaj, do të kuptoni se truri kalon pjesën më të madhe të kohës në simulim, duke menduar për të ardhmen, duke menduar se çfarë do të bësh, ose duke i dhënë vetes gjithmonë atë po sikur ose nëse do të ishte kështu, si do të veproja. Kjo ne na bën që të mos e jetojmë jetën si duhet, dhe nga kjo perspektivë ne fillojmë të kemi probleme të shëndetit mental. Ndryshe i njohur si trupi mental, trupi i katërt, që ne kemi ose posedojmë. Ne nuk krijojmë, vetëm përtypim, mendime boshe, qëndrojmë duke qëndruar kohë për të menduar dhe pa veprim, gjë që e cila e shtyn atë në një kaos i cili fillon të bëhet ankth dhe pastaj ankthi është rruga ku trupi të flet për të reflektuar ndaj vetes tënde. Ne nuk e përdorim trurin si duhet. Ne harrojmë që kemi një dhuratë shumë të madhe nga krijuesi. Truri, në vend që të jetë një pasqyrë dritës së brendshme, është kthyer në një sistem mbijetese dhe përpunimi mekanik. Bëjmë shumë gjëra pa i menduar, thjesht sepse e kemi pjesë të rutinës sonë të përditshme, ngriu në mëngjes, shko në tualet, laj dhëmbët, shko pi kafe. Ha diçka të shpejt, një croissant, një kafe, një byrek tek byrektoria e punës, pastaj shoqëroj atë me një dhallë dhe vazhdo rutinën. Vjen fundjava, bëjmë po të njëjtën gjë, dalim, shkojmë ndonjë çik në plazh dhe pastaj kthehemi në mbrëmje. Gjithmonë kemi dëshirën të t'i bashkangjitemi një party për të dëgjuar një muzikë e cila prap na bën shumë dëm sepse përdor frekuencën 440 Hz, e cila është shumë e dëmshme për pjesën e trurit, dhe vazhdojmë duke përsëritur këtë gjë dita ditës. Ashtu si po thoja se ne trurin e keq përdorim, pa e ditur se truri është një superkompjuter biologjik
dhe një dhuratë nga Zoti. Ky superkompjuter biologjik me rreth 86 miliard neurone dhe mbi 800 trilion sinape ose sinjale elektrike dhe kimike në tru, na jep në mundësinë të perceptojmë realitete të ndryshme nëpërmjet shqisave tona, por edhe nëpërmjet asaj që ai krijon mendimit. Me siguri po e dëgjoni për herë të parë se në çdo sekond truri jon përpunon 11 milion njësi informacioni, por ne jemi vetëm të vetëdijshëm për 50 prej tyre. Këtu kuptohet se koscienca jonë është e gabueshme, nuk është ajo që t'jep gjën e duhur për të perceptuar realitetin ashtu si duhet. Subkoscienca është burimi më i madh që udhëheq jetën tonë. Ai gjithmonë parashikon, merr të dhëna nga shqisat dhe i krahason me përvojat e mëparshme. Nëse parashikimi nuk përputhet me realitetin, ndodh ajo që quhet gabim në përshkrim dhe truri përpiqet ta korrigjojë këtë gjë, duke bërë përmirësime me atë që ai ka mësuar më përpara. Pra, e gjitha përfshihet në një proces shumë të shkurtër ku përfshihet simulimi, do me thënë në fillim ne kemi një përshkrim imagjinar për situatën se si do ndodh, zgjidhja që do t'i japim dhe mësimi që do të marrim. Kjo është superfuqia e trurit dhe kështu ne mësojmë. Gjithashtu truri ka dhe një aftësi tjetër, e cila ashtu si po thoja, simulimi është një superfuqi nëse ne dim ta përdorim si duhet. Të mendosh për situata para se të ndodhin apo të përgatitesh dhe të analizosh rreziqe, kjo është një aftësi. Nëse ke trajnim dhe vetëdije për këtë aftësi, kjo është një mjet magjik. Por shumica e njerëzve nuk janë mjeshtër të mendjes. Janë më shumë si magjistar pa instrumente. Kanë një mjet të fuqishëm në dorë, por nuk dinë si ta përdorin atë. Për këtë unë do të ndalem sot. Problemi vërtet fillon tek çfarë është truri dhe si ndikon ky lloj organi. Dhe duke marrë të dhëna nga shqisat, truri fillon dhe i krahason ato me përvojat e mëparshme. Dhe nëse diçka nuk përputhet, në realitet ndodh ajo që quhet gabim dhe truri përpiqet ta korrigjojë këtë. Duke e bërë këtë, quhet ajo që ne bëjmë çdo ditë, mësojmë. Por problemi nuk lind këtu, por lind kur truri fillon të parashikojë rreziqe dhe skenar negativ të pashëndetshëm. Dhe kur ata nuk kanë ndodhur kur në jetën tonë, ne fillojmë të kemi probleme. Këto simulime zakonisht kthehen në ankth, frikra, depresion, ndoshta ndonjëherë dhe pa kuptim. Ditën e djeshme po flisja me një djalë i cili më shkroi, sepse tek faqja në Instagram ezoterizëm më shkruajnë shumë persona të cilët kanë probleme të kësaj natyre. Probleme me ankthin, me pagjumësinë, probleme të ndryshme të shëndetit, mental kryesisht, por edhe ato fizike të përgjithshme. Unë e theksoj dhe ja u ritheksoj dhe njerëzve të tjerë që unë nuk jam doktor, por një studiues ezoterizmi dhe çdo gjë unë nuk e lidh me doktoraturën, por e lidh me studimet e mia ezoterike, sepse unë mendoj dhe besoj që çdo sëmundje lind në anën e padukshme derisa transmetohet në atë të dukshmen, bëhet reale në realitetin tonë ku ne jetojmë. Ai më tregonte se kishte probleme me pagjumësinë, kishte probleme me ndryshimin e emocioneve dhe mu desh vetëm një pyetje që unë të kuptoja si e kalon kohën tënde të lirë dhe më tha se konsumonte 3 deri në 4 kafe në ditë dhe konsumonte duan. Pra, që atje në atë moment ishte shumë e qartë përgjigja, kishte shumë kohë për të menduar. Dhe sekreti ndonjëherë, jo ndonjëherë, por shpeshherë
që ne të largohemi nga situatat jo të mira është ta zëmë mendjen me punë dhe të mos i lejmë kohë mendjes të reflektoj për mendime apo simulime të cilat ende nuk ndodhin në jetën tonë. Kur fillon truri të parashikoj rreziqe dhe skena negativ të pashëndetshëm dhe kur ata nuk do të ndodhin kurrë me shumë mundësi, këto simulime kthehen në burime ankthi, ashtu si e thash, frikë dhe depresion. Gabimet kryesore që ne zakonisht bëjmë janë se ne përdorim trurin për të mbrojtur egon ton, pra mendimin ton. Atë mendimin revolucionar që ne duam të jemi gjithmonë të parët, duam të fitojmë gjithmonë, duam ta mundim mikun ton, shokun ton, të jemi e prorë, të jemi ata që na dëgjohet fjala, të jemi ne gjithmonë ata, të tregojmë ne gjithmonë unin ton. Dhe këtu është problemi i egos. Egoja nuk është miku juaj. Egoja është armiku juaj, por për egon do të flasim një ditë tjetër. Dhe kjo nuk të lejon që ti të kërkosh të vërtetën. Zakonisht ne përdorim trurin gabim dhe simulojmë ngjarje negative që nuk kanë ndodhur kurrë, duke i zhndruar në përvoja emocionale dhe reale. Si për shembull ne aktualisht përjetojmë një ankth dhe mendojmë se po përjetojmë një atak kardiak, gjë që nga simulimi që ne krijojmë në kokën tonë dhe nga ato që kemi lexuar, dëgjuar apo parë në rrjetet sociale apo në internet, ne i shkaktojmë trupit të njëjtin emocion sikur po e përjetojmë vërtet atë dhe ky quhet një simulim negativ. Ngjarja që ajo të ndodh është 5% nga 95% që nuk mund të ndodh. Pra, ka disa faktorë që gjërat duhet të ndodhin, ka disa shkaqe që të vi pasoja. Nëse ti nuk ke asnjë nga ato lloj shkaqesh dhe ti kujdesesh për veten tënde, me shumë mundësi je duke bërë një jetë të shëndetshme, por mendimet që ke në kokën tënde mund të krijojnë një performancë të një jete negative për momentin nga simulimi i mendimit. Por kjo nuk do të thotë se është jeta jote reale po së muret, ose trupi jot fizik në jetën reale po së muret. Një pikë tjetër është se ne jetojmë në të shkuarën, por edhe në të ardhmen, duke humbur fuqinë e vetme, atë që ne kemi, të tashmen. Ne nuk përpiqemi të jetojmë në të tashmen dhe kjo na bën që të ndihemi bosh. Ne jetojmë me një ndjenjë inferioriteti brenda vetes tonë, shumica prej nesh, jo të gjithë, kuptohet, duke u munduar që të kemi gjithmonë gjërat e kohës, të përshtatemi gjithmonë trendit, të kemi një makinë të shtrenjtë që të bëj bam komshia, të kemi fustanin më të bukur, një telefon të fundit dhe të jemi me 2000 lekë në xhep. Kjo është jeta e mendimit kolektive, turmave e atyre që kërkojnë më shumë të duken dhe populli e ka një fjalë shumë të bukur popullore, jashtë një kut dhe brenda pjesën tjetër e dini vetë. Një pikë tjetër është se ne lejojmë frikën, pasigurinë dhe trupin të formojë sinapet tona duke krijuar një tru që mban më shumë mbetje se dritë. Duke e bërë këtë, duke menduar, ne akumulojmë situata të pakëndshme, të cilat na sjellin probleme në jetën tonë. Por qëllimi është të mos mendojmë shumë, sepse nëse ne përpiqemi të mendojmë shumë, ne jemi duke u zhvilluar, por të mendosh pa kriter, je duke krijuar probleme. Pse? Sepse truri nuk njeh fuqi mohuese. Ai një gjatë gjithë kohës brenda vetes ti fuqi pohuese. Nëse ti shkon dhe i thua vetes në një mënyrë autosugjestioni, në pasqyrë që unë jam i shëndosh dhe mezi po pres të bie dhe nuk e dua këtë trup që kam, ai mendon se ti thua që unë e dua këtë trup që kam. Pra nuk një trupi ose mendja fuqi mohuese. Ai një vetëm fuqi pohuese. Çdo gjë, nëse ti i thua nuk e dua këtë trup që kam,
ai të thot po ti je dog të trup që ke. Nëse ti thua o unë jam shëndoshur, nuk dua më të shëndoshem, ti do shëndoshesh më shumë. Pse? Sepse e gjitha është në mënyrën se si ne mendojmë. Ne aktualisht me mendjen tonë bëjmë pyetje të gabuara me veten. Për shembull, kur ne kemi një problem, ne e pyesim veten tonë pse më ndodhi mua? Ose pse jam shëndoshur? Dhe mendja duke parë parimin sepse duhet përgjigjet gjithmonë me mohim, me pohim, më falni, do të thotë se arsyet sepse ti je shëndoshur, sepse ti ashtu po e pyet, nëse ti e pyet pse unë jam shëndoshur, mos pritet të jap përgjigje se si ti do të biesh nga pesha. Por nëse i thua si unë jam shëndoshur, këtu është magjia. Ti ke filluar një rrugë komunikimi të drejt për drejt, ashtu si duhet, me unin tënd, me veten tënde, me subkonsciencën tënde. Dhe kur ti e pyet veten tënde si unë jam shëndoshur, dhe i mbyll syt, në atë moment ty do të vinë 100 përgjigje se si e shëndoshur për të treguar rrugën që ti ke bërë gabim, dhe duke pa rrugën se si ti je shëndoshur, është krejt e thjesht, bëj të kundërtën. Kjo është logjika se si ne duhet të komunikojmë me veten tonë. Një pjesë tjetër për trurin është se ne ushqejmë me informacion të cekët dhe shumë sipërfaqësor atë, që stimulon, por nuk transformon. Këto informacione që ne shohim në për rrjetet tona sociale, kryesisht në Instagram, TikTok, Facebook, në jetën e përditshme, janë video të shkurta, ndoshta dhe motivuese, ndoshta dhe del dikush dhe të thotë të flet për gjendjen tënde ekonomike, se si ti të bësh i pasur, bla bla bla, bla bla bla, më the dhe të thash. Janë pjesë të cilat ty të stimulojnë, por nuk të transformojnë, sepse transformimi vërtet nuk fillon me pjesët e vogla, por fillon me informacion të thellë që ty të trondit dhe të lëviz nga rënjët. Në atë moment, ty të fillon pjesa për të kuptuar veten tënde, dhe kur fillon të kërkosh për veten tënde, është porta e parë drejt dijeve, drejt mençurisë. Por kur futesh në mençuri ti fillon bëhesh i jeshtur. Dhe kupton se duke kërkuar, truri jot është një superkompjuter, është një dhuratë shumë e madhe, një mikrounivers që e ke brenda kokës tënde. Megjithatë, truri ka 3 pjesë shumë të rëndësishme. Dhe këto pjesë të rëndësishme luajnë një fuqi shumë të madhe në jetën tënde. Këto nuk i mësoni dot në mentorët e zhvillimit personal, mentorët e zhvillimit ekonomik, social o shoqëror, apo çfarë mund të keni nga këta mentorët fasada, por i mësoni vetëm kur ju t'i çmësoni ato gjërat që keni mësuar nga ato libra fasada, nga ata njerëz fasada, nga ata gjëra që kanë vetëm gjëra të thjeshta për botën e tyre materiale, dhe nuk din asgjë nga ana shpirtërore dhe nuk din asgjë nga ezoterizmi. Ashtu si po thoja, brenda trurit ju keni 3 tru të vegjël, le ta quajmë, ku ju ta perceptoni më mirë, dhe truri i parë që përdorin 2 shtresat e para të njerëzimit, që është shtresa e varfër dhe shtresa e mesme. Por edhe shtresa e lartë, por e përdor shumë pak. Në shtresa e lartë jam duke folur jo për njerëzit që kanë të ardhura shumë, por për njerëzit që janë të zhvilluar shpirtërisht. Do me thënë ata shpirtërorët, sepse spiritualist nuk mund t'i quaj, sepse spiritualizmi është disi i kufizuar dhe në farë vendi. I pari është truri reptilian dhe është qendra e instiktit dhe e mbjetesës, ku të 3 klasat e përdorin këtë. Por ky ka të bëjë më shumë me të mbledhurit, materie, të siguruarit një vend, ushqim, të kryesh marrëdhënie e pshore, të kesh seks, domethënë, dhe të riprodhohesh, të jetosh me frikë, të kesh tension dhe kontroll. Pjesa tjetër është sistemi limbik, i cili është vendi
emocioneve, lidhjes, por edhe plagëve të pashëruara që ne kemi në jetën tonë. Ndryshe këto në psikikën analitike quhen hijet. Ne kemi hije brenda vetes tonë, ne kemi versione të ndryshme të shtypura që ne i kemi, disa prej tyre i njohim, por nuk duam t'ja u tregojmë të tjerëve, ndoshta as bashkëshortes, as vllait, as motrës, as mamit, as babit, as shoqërisht, sepse mendojmë se nëse ne i tregojmë ato ne do të na bëjnë më të dobët, do të na ulin në syt e shoqërisë, dhe ky është gabim. Ne duhet ta pranojmë veten tonë bashkë me hijet dhe t'i bëjmë ato drita për veten tonë. Kemi edhe një pjesë tjetër që është neokorteksi, vendi i imagjinatës, artit, mendimit të thellë dhe shpirtëror. Shumica e njerëzve funksionojnë në dy të parat, duke mbetur robër të frikës dhe të emocionit të pandërgjegjshëm. Zakonisht kontrollohen nga sistemi limbik dhe truri reptilian që janë dy bazat, ndërsa neokorteksi, që është pjesa prefrontale e trurit, ka të bëjë me atë që zhvillon më shumë se dy sistemet e tjera, jetën. Megjithatë, të flas për trurin është e pamjaftueshme sepse ka një gamë shumë të madhe informacioni, detaje, gjëra të cilat ty të bëjnë ndryshe nëse ti kupton ato dhe pastaj fillon të ndryshosh. Megjithatë, nuk do të ndalem shumë tek truri sepse truri është pafundësi informacionesh dhe i bie të flisja këtu me muaj të tërë. Një rrugë tjetër është se si ne duhet ta përdorim trurin si një udhërfyes praktik. Ne duhet të bëhemi të vetëdijshëm kur mendja prodhon skenare të pabazuara, si për shembull, çfarë do ndodhte nëse mua do të më kapte ankthi, çfarë do bëja tani, ku po bazohesh? Asgjë kundi, thjesht në mendje, thjesht pjesë e frikës. Pra këto janë skenare të cilat po prodhohen pa baza. Duhet të dallojmë ndryshimin mes vëzhgimit real dhe imagjinatës, të mos i trajtojmë mendimet si fakte. Mendimet nuk janë fakte. Faktet janë kur një mendim realizohet në rrafshin tonë tridimensional. Kur këto simulime jo reale të vinë në kokën tënde, duhet ta ndërpresësh ciklin e frikës dhe të shqetësimit, sepse çfarë ndodh? Ti dëgjon një histori të një miku apo mikesha apo muhabet tavoline apo muhabet kafeje dhe dëgjon se si e kapi ankthi atë dhe pastaj doktori i tregoi atij se kishte edhe probleme me zemrën nga çrregullimi i takikardisë apo goditjes jashtëradhe që bën zemra nga stresi. Dhe në atë moment ti fillon dhe kërkon për të lidhur gjërat e problematikës së X miku individi me veten tënde pa u bazuar diku që ti nuk ke asnjë lloj simptomet asaj gjëje. Dhe pastaj ky cikli ty të fut në kërkime dhe fillon bëhesh i friksuar dhe kështu nuk jeton asnjë ditë. Kjo është gabim. Nuk duhet ta bëjmë këtë. Ne kemi për detyrë të bëjmë pjesën më të mirë për veten tonë me të gjitha gjërat që ne dimë për veten tonë dhe aq sa dimë. Ne duhet të japim maksimumin për trupin tonë fizik, eterik, astral dhe mental, por nuk e kemi ne në dorë si do të vazhdojë ecuria. Ne kemi në dorë çfarë do të bëjmë ne me mundësitë që kemi dhe kemi një lloj forme zgjidhje që është mënyra se si ne zgjedhim të jetojmë, sa shëndetshëm. Pjesa tjetër, lerja e trupit në dorë dhe fuqive ose parimeve universale. Përqendrohu në realitetin e tanishëm dhe kjo është rruga më e mirë për momentin, dhe jo në atë çfarë do të bëhet ose nëse do të ishte kështu. Stimulo trurin me dije të thellë dhe sfiduese. Jo vetëm me impulse të shpejta nga rrjetet sociale. Duke bërë atë scrollin që bëni ju në rrjetet sociale, krijohet një sëmundje psikike ADHD
e cila të sjell probleme në mungesën e fokusimit në jetë dhe çrregullime të gjendjes së humorit, ku të fillon dhe të rritet bipolariteti. Pastaj këto janë edhe sëmundje psikike të cilat do të trajtohen, por si fillim sëmundjet psikike e kanë origjinën nga sëmundjet nga burimet elektromagnetike ose energjitike të trupit, të cilat krijojnë një disbalancë midis mendjes dhe shpirtit, dhe do me thënë zemrës dhe trurit, dhe pastaj fillojnë ato që ne kemi probleme të ndryshme, ku shumica, duke mos qenë koshient për këtë pjesën tjetër të padukshme, e kanë shumë të thjesht për t'ju dorëzuar një doktori, një mjeku. Jo se mjekët janë të këqinj apo doktorët janë të këqinj, por disa gjëra ne i kemi vetë në dorë, brenda vetes sonë. Ne nuk duhet të pimë shumë kafe. Ne duhet ta heqim duanin, duhet të heqim alkoolin. Duhet të kujdesemi për zorët tona, sepse sëmundjet në fillim fillojnë në zorë dhe pastaj manifestohen me kalimin e kohës në tru, në organe të ndryshme, derisa shfaqen në jetën tonë si sëmundje. Një sëmundje në thelb është diçka që nuk të le të mundesh. Sëmundje, smundem. Mendoni pak për këtë. Në ezoterizëm, trupi i njeriut shihet si tempull, dhe truri është dhoma e tempullit të zgjimit. Qendra pineale, ose i njohur ndryshe si syri i tretë, ose me emrin Ajna Chakra, kanali energjetik pika e 6 e njeriut midis dy vetullave, dhe ngjitja e gjarprit të famshëm Kundalini në formën e spirales, janë pamje të brendshme të një procesi të shenjtë që ndodh brenda vetes sonë. Truri është porta ku shpirti përjeton realitete të ndryshme, por edhe realitetin tonë. Jo thjesht një makinë mendimi. Nëse ai ndizet, njeriu kthehet në një fener të vetëdijes në tokë, dhe për këtë duhet të punoni miq. Duhet të kërkoni, t'i bashkangjiteni rrugëtimeve ezoterike, jo vetëm të mijave, por kudo në botë keni plot të kërkoni, por e mira është të gjeni burime të besueshme. Ka shumë njerëz që gënjejnë, ka shumë njerëz që praktikojnë magjira apo gjëra spirituale, dhe kanë një rrugë krejt gabuar. Për shembull, një rrugë krejt e gabuar është kur ju përdorni drogra për të arritur fuqi të mbinatyrshme, le ta quajmë, apo fuqi psikike. Duke përdorur drogra, ju arrini të shkatroni të gjithë organizmin tuaj, të gjithë elementet e trupave tuaj, dhe krijoni disbalanca të mëdha. Një njeri i vërtet, apo një magus, le ta quajmë një magjistar i vërtet, është ai që nuk përdor asnjë lloj droge, asnjë lloj medikamenti, asnjë lloj ilaçi. Ai përdor vetëm lidhjen me natyrën dhe njihet ndryshe, me pak fjalë, që do ta konceptoni dhe ju si njeriu holistik. Dhe kjo është rruga se si ne duhet ta përdorim trurin. Megjithatë, ky kaduceu, siç po thoja, është një artë sekrete e trurit të ndriçuar. Kaduceusi është simboli i balancës dhe është përdorur nga Hermesi i Madh në Greqi, ku ishte lajmtari i të dy botëve që lidhte pjesën e zotave me njerëzit, ku Hermesi mbante një shkop me dy gjarprinj që ngjiteshin në një shtyllë, do me thënë në atë shkopin, dhe përfaqësonin dy kanalet e tyre, Ida dhe Pingala, rrugët e energjisë mashkullore dhe femërore që ka çdo individ, apo si femër dhe mashkull, nëpërmjet shkopit të vetëm, i cili njihet ndryshe si rruga e qendrës apo zgjimit dhe balancës, me emrin Sushumna, dhe shkon lart drejt parajsës ose kokës, e cila është syri i tretë, përfaqësimi i përjetësisë dhe vizionit hynor. Ky simbol tregon rrugën ezoterike të bashkimit të hemisferës së majt, asaj të logjikës, dhe të djathtës, asaj të intuitës.
Për këtë, unë do t'ju ftoj të gjithëve kush është i interesuar të më ndjekë në faqen time në Instagram Ezoterizëm, të bashkohet te grupi Falas që është aty dhe të më dërgoni një email ku ju emailin tuaj ku ju mund të merrni pjesë në rrugëtimet ezoterike, të cilat do t'ju ndihmojnë të formoni një botë shumë herë më të zhvilluar se sa bota që ju aktualisht njihni apo perceptoni. Vetëm duke parë të dukshme në nivel shumë të thellë, ju do të kuptoni të padukshmen dhe do t'i jepni kuptim se çdo gjë lidhet. Ashtu si po thoja për mbyllje, se nuk dua ta zgjat edhe shumë, kam shumë minuta në dispozicion, përfundimi i gjithë mënyrës se si ne duhet ta përdorim trurin është të bëhemi një njeri holistik. Zgjedhja e re e kohëson është njeriu holistik. Kjo qenie që e përdor trurin jo për të ndarë, po për të lidhur. Ne jemi mësuar që t'i ndajmë gjërat. Dhe ndarja çfarë do të thotë? Do të thotë diçka të metë, e ndan nga një gjë që është më e madhe, më e plotë. Dhe kur në momentin ne fillojmë të ndajmë, ne fillojmë të ndyjmë, ta bëjmë të zezë, ta heqim nga ajo që është më e plotë. Dhe kjo është e mangët për njeriu, sa më shumë që ne t'i ndajmë gjërat, aq më të mangëta i bëjmë ato për veten tonë, sidomos në anën e kuptimeve. Gjërat jetojnë të gjitha së bashku në harmoni, ti, natyra, kafshët, shpendët, lulet, lumi, deti, oqeani, zogjt. Pra të gjitha janë të lidhura dhe ti nuk je qendra e botës, je një pjesë e tyre. Dhe kur ti e shikon këtë se ti nuk je në majtë të kësaj, por ti je brenda këtij rrethi, kupton se jeta është shumë më e bukur. E kupton që nuk është vetëm mendje, por nuk është vetëm as trup, por një qenie e ndërlidhur me shpirtin, natyrën, komunitetin dhe universin. Në vend që të përjetojmë jetët të coptëzuara, ne kultivojmë harmoni mes hemisferave, zemrës dhe trupit fizik, por edhe mendjes. Një trinitri trup, shpirt, mendje. Ne nuk kërkojmë vetëm njohuri, por e transformojmë veten tonë për të bërë të qenësishëm në të tashmen. Nuk përdorim vetëm trurin për të fituar mbi të tjerët, por për të ndriçuar veten dhe realitetin rreth ti. Ose rreth vetes tonë, ose rreth fakteve që neve na rrethojnë. Dhe ashtu si thot edhe Jangu, të gjithë që ndërojnë për gjërat e jashtme, ata vazhdojnë të jenë në gjumë dhe ata që zgjohen kërkojnë vetëm brenda vetes së tyre. Në ezoterizëm gjithmonë kam një shprehje dhe e kam përmendur dhe do ta ripërmend shpesh në emisionet e mia, por edhe në jetën time, që unë si studiues ezoterizmi nuk përpiqem t'ju bëj përshtypje juve me dijet që kam. Përpiqem t'i bëj përshtypje vetes, Odiseas. Ati njeriu që dikur nuk dinte, sot di pak më shumë dhe nesër dua të di pak më shumë se sa sot. Procesi është të bëhemi të mirë me veten dhe duke u bërë të mirë me veten bëhemi të mirë me natyrën, me gjërat që na rrethojnë. Ndoshta dhe me një insekt të vogël që e ke fuqinë ta shtypësh, por ti zgjedh ta ndihmosh. Dhe kjo është fuqia shpirtërore. Ky është ezoterizmi. Bëhemi qenie që nuk mendojmë vetëm për veten, por ndriçohemi dhe përpiqemi t'ia u japim këtë dhe njerëzve të tjerë. Dhe duke e bërë këtë me anë të bashkimit të treja elementve, shpirt, mendje, trup, ne bëhemi njerëz holistik, heqim dorë nga të gjitha gjërat medikamentet, shoqëritë fallse, njerëzit që nuk kanë asgjë tjetër se çfarë të t'i japin më shumë se sa para dhe seks.
apo alkool dhe qef. Dhe kështu fillon të adhurosh thjeshtësinë dhe kupton se mrekullitë e jetës fshihen në thjeshtësitë e saj. Me këtë mesazh doja ta mbyllja dhe shpresoj që të keni marrë më të mirën nga ky episod. Shpresoj të keni reflektuar me veten tuaj, me të afërmit, me kafshët, me të moshuarit dhe mbi të gjitha me universin dhe me atë që jeta ofron. Lindje dhe transformimin. Faleminderit që ishit pjesë e jona. Mirupafshim.